Çkani, do shkojmë tani drejt për së drejtim zotin Basha. Do t'ju japim alternativën. Me një parti të re? Përpjekja për të zhbër alternativën që ne paraqesim. Si program, si ekip, si bashkim vlerash, me cilat është themeluar Partia Demokratike, do të dështoj. Përpjekja Edi Ramës për të reduktuar debatin që do të vendosë se si do të qeveriset vendi në 4 vitet e ardhme, në pyetjen se kush është më pak i korruptuar, Edi Rama apo Sali Berisha, kjo përpjekje do të dështoj. Shqiptarët do të kenë alternativën e tyre, sepse shqiptarët meritojnë më shumë dhe me alternativën tonë do të kenë më shumë. Ky është qëndrimi im. Jam fare i qartë në atë që ju them. Nuk jeni qartë. Fare i qartë në atë që ju them, rekursi bëhet sepse është bindja e thellë edhe profesionale juridike, edhe e gjithë përfaqësuesve tanë, që vendimi 11 qershorit është një vendim jo thjesht i padrejt, por tërësisht i padrejt dhe i pabazuar. Sigurisht do të presim zbardhjen e vendimit dhe do të bëjmë rekurs në drejtësi për të mos lejuar që në këtë vend të triumfojë padrejtësia. Në çdo rast, shqiptarët do të kenë alternativën e tyre dhe ne do të jemi në zgjedhje. Zoti Basha, cili është emri i partisë suaj të re? Jo, nuk kemi marrë akoma një vendim të tillë. Po si do jeni në zgjedhje ku nuk keni parti? Si? Sepse ne besojmë dhe do të kërkojmë që Partia Demokratike e Shqipërisë të kthehet aty ku duhet të jetë, mos më ndërpre, aty ku duhet jetë, dhe vendi i Partisë Demokratike të Shqipërisë është në vlerat me cilat ka lindur. Nuk mundet Partia Demokratike e Shqipërisë të jetë kundër luftës ndaj korrupsionit, nuk mundet Partia Demokratike e Shqipërisë të jetë kundër spakut, nuk mundet Partia Demokratike e Shqipërisë të jetë kundër aliatëve tanë strategjik që mundësuan rrëzimin e komunizmit, pavarësimin e Kosovës, futjen e Shqipërisë në NATO. Ndaj betejës jonë e parë, jam fare i qartë, përmes rekursit, do të jetë që Partia Demokratike t'ju kthehet idealeve të demokratëve dhe t'ju kthehet demokratëve për të bërë një betejë të vërtetë me Edi Ramën. Jo një betejë fallse, është e qartë që zoti Berisha nuk është zgjidhja për të larguar Edi Ramën. Në fakt është aseti vetëm i Edi Ramës në zgjedhjet e ardhshme. Siç u thash, vendimi ynë, qëndrimi ynë sot është që përmes një rekursi të kërkojmë që Partia Demokratike të kthehet tek demokratët, të kthehet tek vlerat. Në çdo rast alternativa jonë drejt në zgjedhje. Para vendimit të apelit kanë deklaruar ju dhe të gjithë pjesa tjetër që mbështet do të zbatoni dhe do të njihet vendimi i apelit. Pse keni ndryshuar qëndrim nga deklaruar në parlament? Ta bëj pyetjen. Po. Në parlament një ditë më parë të mërkurën keni deklaruar që ishte një vendim që tregonte që drejtësia është e kapur nga Edi Rama, bashkëpunonte me zotin Berisha. Interpretimet ju alo ju, jo, siç është fjala juaj. Një sekond, s'jam debat me ty. Bëj pyetjen dhe merr përgjigje. Po, pyetja ishte kjo. Së pari. Ne nuk i përkasim kulturës politike dhe shkollës që lehin pas çdo vendimi. Vendimi është aty dhe ne nuk kemi ndërmarr asnjë hap për anatemim apo për sulme gjuhësore ndaj autorëve të këtij vendimi. Por ne jemi një parti që kemi thënë prej fillimit se duam drejtësi dhe derisa rekursi në drejtësi qartësisht është i mundur, do të ishte fatale për ne, për ndjekësit tanë, në qoftë se ky rekurs në drejtësi nuk shfrytëzohet plotësisht, edhe sikur asgjë tjetër për të mos lejuar që në këtë vend pa drejtësia të bëhet normë. Por, për te i kësaj, sepse ky është një debat i vogël që do të na marrë të ngërthyer në këtë suaz, është pikërisht aty ku na do Edi Rama, në debat vule, logo. Ne nuk jemi këtu as për vulo, as për logon, as për karrikën. Ne jemi sepse besojmë që shqiptarët meritojnë shumë më shumë. Ne jemi sepse besojmë që Shqipëria meriton më shumë dhe ne kemi një alternativë për të dhënë më shumë se sa ky debat mjeran ku është mbërthyer vendi për shkak të kulisave dhe makinacioneve dhe bashkëpunimit të njërit që do të mbaj pushtetin duke nxjerr Sali Berishën si gogol për të mbledhur vota dhe tjetrit që mjaftohet me njohjen formale si kryetar i Partisë Demokratike kur e di dhe vetë që nuk është zgjidhje dhe nuk do të mund kurrë të çojë në atë synim që kërkon sot shumica shqiptarëve, që është largimi kësaj qeverie, largimi këtij kryeministri dhe një alternativë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Zoti Basha, për ta kuptuar më qartë, drejtësia për ju është drejtësi vetëm nëse i kalon logon dhe vulën e Partisë Demokratike
juve, pra grupimi tuaj? Ne besojmë se ligji është i qartë dhe besojmë se ligji është shkelur. Nuk jemi ne ata që vendosim. Ka vendosur gjykata apelit. Nuk e kemi komentuar vendimin, por vendimi do ta ankimohet. Do të bëhet të jetë i qartë. Ne këmbgulim për një aspekt që ndoshta është teknik. Është vështirë që të kemi një formë, një vendim formës prerë deri në mars kur regjistrohen partitë. Ju thoni ju do garoni. Ne po ju pyesim, a do të ketë një emër të ri partia? Për këtë arsye këmbgulim. Është fare qartë besoj ajo që po them. Është fare qartë. Të gjitha opsionet dhe mundësitë që jep kodi zgjedhor janë në tavolinë. Shpresa jon, urimi ynë është që alternativa jon e cila nuk merret me cicmicet ku don ta fusë dhe don ta mbaj Edi Rama debatin publik, po merret me hallet dhe problemet e shqiptarëve, të garoj me logon e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Nëse kjo na pamundsohet, sigurisht çdo opsion tjetër i kodit zgjedhor, sepse siç u thash, ne në çdo rast do të jemi në zgjedhje, alternativa që duan ta fshin dhe nuk duan që të jetë para shqiptarëve, po duan prap tangon e vjetër. Alternativa do të jetë aty dhe shqiptarët do të kenë mundësinë të zgjedhin. Zoti Bashkëmbëtar, ju bëj një pyetje. A jeni duke bërë të njëjtën qëndrim si ku ka mbajtur edhe Berisha në momentin kur vule e Partisë Demokratike ngeli tek ju, ndërkohë që qëndrimet tuaja janë në Mbështetje të Drejtësisë, ndërkohë që qëndrimet e Berishës janë të qarta, ai ka sulmuar drejtësinë. A nuk jeni duke bërë të njëjtin gjë? Aspak. Siç e thatë dhe vetë, qëndrimet nuk mund të ishin më të kundërta. Zoti Basha, deklaruat që nuk po vuani as për logo, as për vul dhe as për karrike. Por pse po merrni këto hapa për të përçarë votat e opozitarëve për krijimin e një fronti të ri, ku dashur pa dashur votat e demokratëve do përçani dhe Edi Rama do jetë përfituesi nëse ju do të garoni edhe pa vul dhe pa logo? E para punës, përçarja e demokratëve nuk është, as nuk ka qenë kurrë, produkt i vendimeve tona, por ka qenë produkt i një njeriu që vendosi interesin e tij mbi interesin e demokratëve, ndonse u zotua publikisht që nuk do të ishte kështu. E dyta, nuk ka shqiptar demokrat, madje as vetë Sali Berisha, ta besoj se ai do të mund Edi Ramën në zgjedhjet e ardhshme. Sigurisht nëse ai reflekton, kjo do të ndryshojë gjithçka. Por në mungesë të reflektimit të tij gjatë gjithë kësaj kohe dhe në skenarin krejtësisht të pabesueshëm që do të reflektojë pas 11 qershorit, qëndrimi ynë është i qartë, jo për karrike, jo për vul, jo për logo, por për të mos i mohuar shqiptarëve alternativën. Ata duan që Shqipëria të mbetet kështu, pa alternativë, o njëri, o tjetri, debati tjetë kush është më pak i korruptuar, dihet fare mirë, Edi Rama e ka bërë gjithën këtë që përballë të ketë Sali Berishën, i cili në asnjë skenar nuk arrin dot të mund dhe të largoj Edi Ramën, sigurisht alternativa jonë është platforma më e mirë për të bashkuar jo vetëm demokratët, por gjithë shqiptarët që duan ndryshim. Duam të bashkojmë nën logon e Partisë Demokratike. Dhe kjo është arsyeja pse nuk ngurrojmë të kërkojmë drejtësi aty ku mendojmë që është drejtësi. Dy deputet kanë larguar tashmë. Urdhra? Dy deputet janë larguar tashmë nga ju. Jo, interpretimet tuaja i bëni ju. Ne sot jemi këtu ku jemi me të njëjtat vlera dhe parime me cilët e kemi nisur këtë rrugtim dhe besojmë, po jo mos u merr kot me lojë kongulleshkas, se s'më fut dot lojë kongulleshkas. Të gjithë ata që besojnë se vendit i duhet një alternativë dhe që ndajnë e bashkëndajnë vlerat tona, themelore me cilave është lufta kundër korrupsionit, fundi pa ndëshkueshmërisë, mbështetja pa kushte për spakun dhe të tjera që ne kemi shpalosur në programin ton tashmë, që nga mbështetja për familjet shqiptare, tek taksa e sheshtë dhe mbështetja për ekonominë shqiptare, e deri tek qëndrimet tona për sigurinë kombëtare dhe për rendin publik, të gjitha ata do t'i kenë dyert e hapura. Kjo alternativë nuk do t'ju mohohet shqiptarëve, ne do të jemi në zgjedhje dhe shqiptarët do të kenë mundësinë të zgjedhin alternativën tonë. Çfarë forma ka alternativa juaj? Në Shteteve të Bashkuara të Amerikës ditën e sotme përmes reagimit të ambasadës dhe a keni patur ju këto dy ditë komunikime me ndërkombëtarët? Komunikimet e mia me ndërkombëtarët janë të pareshtura. Për këtë çështje. Janë të pareshtura dhe intensive, pa diskutim edhe këto ditë. Dhe pyetje nëse e kam lexuar mesazhin, po e kam lexuar, siç e ka lexuar çdo shqiptar, siç e ka lexuar çdo demokrat. Pyetja është çfarë do të bëjnë me mesazhin ata që kanë në dorë ta çlirojnë energjinë opozitare të bashkohet kundër kësaj qeverie, apo ta frenojnë e ta coptojnë për interesat e tyre personale. Një pyetje të fundit. Ju thatë që asnjë skenar ose edhe fundit nga unë. Ju thatë që asnjë skenar nuk e çon Sali Berishën fitues përballë Edi Ramës. Dini ndonjë skenar që juve ju bën fitues përballë Edi Ramës edhe në këtë situatë sotme?
Skenari për të larguar e Tiranën është skenari i një alternative që përfaqëson dhe përqafohet nga shumica e shqiptarëve që duan ndryshim. Kjo shumicë e shqiptarëve që duan ndryshim duan të shohin në ekipin e alternativës dhe në programin e alternativës zgjidhjet për problemet dhe hallet që ju ka shkaktuar kjo qeverisje. Spari duhet të kthejmë debatin këtu, sepse ka 3 vjet që debati është marrë peng nga diskutimet të Vulës, të Logos, të këtij e të atij me qëllim, është një debat që është shërbyer nga qeveria dhe së dyti, jo as pak fare, sepse ne do të vazhdojmë të veprojmë ashtu siç kemi vepruar deri tani, në terren me njerëzit, ditë për ditë, javë për javë, duke shpalosur alternativën tonë. Nuk ka pikë rëndësie se si kjo alternativë do t'i paraqitet, se me çfarë ngjyrash e çfarë logosh do t'i paraqitet qytetarëve, unë i garantoj qytetarët shqiptarë që kjo alternativë do të jetë para tyre dhe ato do të mund të zgjedhin. Sigurisht personalisht preferoj që t'i paraqitet me logon dhe ngjyrat e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Zoti Basha, teksa humbi ose kaloni kohën edhe duke çuar, po themi, rekursin në gjykatën e lartë. A e keni marrë parasysh kur keni vendosur ditën e sotme për rekurs në gjykatën e lartë që mund të ketë edhe rrjedhje të antarëve apo të mbështetësve tuaj në drejtim të grupimit tjetër? E keni kalkuluar edhe këtë pikë kur morët vendimin bashkë me ata që ndodhen pas jush sot? E para punës nuk do të harxojmë asnjë kohë me rekursin, se rekursin do ta bëjmë unë, do ta bëjnë juristët. E dyta, e gjithë energjia jonë do të përqendrohet te ata qindra mijëra qytetarë që duan ndryshim. Llogaritë e vogla erdhi ky, iku ai, për karrikën e vet, për fatin e vet, le t'i bëjnë ata që janë bërë mjeshtrat llogarive të vogla. Ne jemi këtu jo për karrike, jo për logo, jo për vul, por sepse shqiptarët dëshpërimisht meritojnë më shumë, meritojnë ndryshim dhe me alternativën tonë ne jemi të vendosur t'ju ofrojmë të ndryshim. Zoti Basha, ju faleminderit. 25 nuk fitoni. Çfarë ndodh me ju? Ndjekur zotin Basha pas përfundimit të mbledhjes me strukturat e Partisë Demokratike, teksa ka thënë se do të bëjmë rekurs lidhur me vendimin e datës 11 qershor, ne do të çojmë Partinë Demokratike aty ku duhet të jetë. Ka qenë ky komunikimi me gazetarët, shkojmë tani me